Banorja e Big Brother VIP Kosova, Alba Pollozhani, është një fytyrë tashmë e njohur për publikun, pasi më herët ka qenë pjesë edhe e formateve të tjera televizive. Gjatë qëndrimit të saj në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova, Alba ka ndarë një rrëfim të ndjer për jetën e saj personale, duke zbuluar se ka qenë e martuar për rreth 4 deri në 5 vjet. Ajo e përshkroi atë periudhë si një përvojë të vështirë, madje duke e cilësuar si tmerr për gjithçka që ka përjetuar gjatë martesës. Banorja tregoi hapur për mënyrën se si ishte trajtuar gjatë bashkëjetesës, jo vetëm nga ish bashkëshorti, por edhe nga prindërit e tij, me të cilët kishte jetuar. Sipas saj, ato vite kanë qenë emocionalisht të rënda dhe kanë lënë gjurmë të forta në jetën e saj. Rrëfimi i Albës u prit me vëmendje nga banorët e tjerë të shtëpisë, ndërsa në rrjetet sociale kanë nxitur diskutime të shumta, duke rikthyer në vëmendje temat e dhunës psikologjike, presionit familjar dhe vështirësive që shumë gra përjetojnë brenda martesës. Më poshtë mund të ndiqni rrëfimet e plota dhe momentet ku Alba Pollozhani ndan detaje nga kjo periudhë ndjeshme e jetës së saj. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.